Se posso mantenermi, provo a avere una gruppi con uno studente di avvocato pubblico. Dhuna fizike më saftë më është ushtruar dhe si janë ndryshime, sa është nuk i punojnë që i përshirë në to. Tani, nga analizat tina dini ne, janë disa fëmijë. Ne kemi mbetur deri tek ngacmimet seksuale gjatë monitorimit tonë, më pas prokuroria nëpërmjet hetimeve të saj, ekspertizave mjekologjore, ka arritur konstatoj që ngjarjet janë edhe më të rënda sa që i kemi gjetur ne. Gjithashtu bëhet fjalë për disa fëmijë, nuk mund të them një numër, por nuk janë një e dy, janë më shumë se kaq, të cilët kanë pasur keq trajtim edhe fizik, por që edhe kanë punuar, janë detyruar të punojnë në gjërat ndryshme, në pastrim aty. Gjithashtu ka implikime edhe të familjarëve, të fëmijëve të njërës prej personave të cilët janë në ndjekje tashmë nga prokuroria. Kjo ka një kompleksitet, themi, si ngjarje.